Emri im është Olti Karteri dhe jam 30 vjeç, duke gjetuar në një shtëpi modeste prej druri në periferit e Shëngjergjit, në zonën malore të Dajtit. Është ai logj fshati malor ku tek gjithet e njohin fytyren në dikanin e fshatit, ku aroma e pishes dhe bredit të mbush mushkërit e në mes të dimrit, dhe ku tash themet me emocionuese lokale përfshin e shemgjen e qatisese dikush nën peshen e bores se madi. Unë siguro gjetesen si usta hidraulik dhe elektricist, personi këtë rësin në gjerezit kur u shperthej në tubat e u gjit gjatë ngrikave të shkurtit ose kur kutia e siguresave fillon të begje shkendi gjates të hive verore, puna nuk eshte veçanërisht maggjepsese apo embreselenese, por eshte besueshme dhe e këndrueshme. Unë lëviz me nxë kamiosinet e vjetër Mercedes-Benz, me nxë sasi qelesash, tubash dhe rotullash të lashke zhurmojne në karoserine e saj. Shtëpia ime ishte nxë strukture e vogël prej druri kë i rinovova vete gjatë di viteve, duke zëvendësuar darësat e dishemesi të kalbura dhe duke instaluar pagjisjete regja dhome pas dhome. Roki keni imi vjetër i rëses së perzir me ben shokeri. A i po nga dalesohet në moshene tish të shtire, të kalon pesime të madite kohes duke fjetur në verande, por besnikeria e tish nuk ka lekundur kërre. Gjeta në këte fshate semen gjë rritim të këte dhe une kam mesuar të vleresoja të rritim, gjatë e viteve kam pasur pjese timet e lidjeve romantike, asgje ke u zhvillua ndonjë here në diçka të përhershme. Ishte mirela nga furra e bukes lokale ke i mendon të te, gjitha shakate e mia të të mërshme si shume ke sharake, por agjo përfundimisht u zvendos në durres, duke në gjekur mundesit e në një kitet me te madë. Pastaj ishte Gjonida, gje me suese shkolle fillore, e cila ankohajt se une isha shume i kena kur me eksistencen time të thjeshtë, shume i pavullnet shem për te, anje kur diçka me ambisioze. A gjo nuk ishte plotesisht gabim në vleresimin e sajë. Une nuk kam kene kure a i logj personi i shtire për të ngjekur me shume, se a gjo ke me ben vertet të kena kur. Une ndimoj fkingjet e mi pa pritshmeri pagese. Reguloj lavamanin e kuzhine sezonjes. Hoksha ke rjet vazhdimisht sa here ke prishet. Pastroj boren nga hirgjet e banureve të moshuar në rrugën të mgjate stuhive të dimrit. Këto aktet e vogla shërbimi me bajne të ndihemi lidur me diçka me të madhe, edhe nëse eshte vetem kisepi kete i malevit e dajtit. Ate pas ditit të vesante në filim të vgjeshtes, gjetet e ahut po transformoheshin në arin e të reshkelkjes dhe të kuke flake. Duke kerkelitur ken shemnen qizmet e mia të punes ndërsa këtë hesha në shtepi nga njeven punin e skajin e larget të fshatit. Sa po kishe përfunduar installimin e nje bojleri të ripa depozita per familjen Leka dhe shpatullat me dimnin nga përpjekja për të manovruar atë poshte shkalleve të ngushtat e bodrumit të tyre. Djeli po filon të zbritjen e tish drejt magjave të maleve, duke hedur higje të zgjatura në per rruget me zavorke për shkonin komunitetin tonet e vogel. Dhe kishte njet të eftohte të teksuar ne agjer ke suggeronte, se dimri mund të mberin të me heret se zakonisht ketevit. Po planifikoja me nderishte ndizgja zjarne soben time me drudhete habjane nga birrat e ftohta ke mbajane frigoriferen tim kur ktheva shepin në rrugan time të banimit. Atë here e vurare me njëhere në fuori strategri e parkuar drejt per drejt para shtepise se vjeter dikate shengjitur me timen, prona ke kishte kendruar bosh per vite mirade ke kur banoret e me parshemus vendosen, shtresa pluhuri ishin grumbulluar në eksamin e dritares dhe Bimesia e eger kishte pushtuar atë ke dikur ishte nje obor i mirem bachtur. Askush nuk kishte treguar interes për vendin ke kur ishte në këzjerre në shqitje, por ishte kartesisht dikush atë që tani duke hetuar pronen. Nje grua e redoli nga automjeti flokete sa shtek gjate geshte nje kuke duke kapur dritene djelite pasdites ndërsa ngrinte nje cante kanavace në shpatulen e saj. A gjo kishte nje fizik të holle, e veshur me nje kemishe të rehatshme, me kuadrata dhe kshinse të ngushta ke teksonin figuren e saj, ne menyre perfekte. Diçka në mënyrën si e mbante veten, a gjo kombinim i besimit dhe hirit natyror, me berit e ndalesha në vend dhe të shihgja. A gjo u këtje në drejtimin tim dhe si të tane u lidhen në distanse.
Njeva kje me ngeci frajma në fit. Atasi, kafet e tele me një shkendigjet të paga bueshme inteligense. Dhe ngrotesie ke une e njihja nga diku ne te kaluare në time të large. Ajo buzeke shi gjeresisht. Një shpregje kë përzinte logjen me dashurine e sinkerte. Dhe di drejt për drejt me gjësikur të kishte, që do të drejt të ishte ati. A e mban menden dhe ate premtimin kë me bere ate here. Da ajo me zerini saj të lete dhe ngas muis. Me ta se do të marto heshe me mua kur të rritesha e forte dhe e shëndechme, zemra ime filluit të me rrite a ke fort në kraharur sa me ndogja se mund të ti hegj, nuk mund të ishte ajo. Por ishte absolutisht ajo, Emma. Emma e vogel nga shtepja ngjitur. Tete vite të plota i kishin transformuar atë femigje të dobet e të nga tet në kete grua absolutisht mahanite se ke kendon të vetëm pak metra larg megje. Kendroja ati ingurosur si një idioti plote me gojën gisme të hapu, duke u perpikur të kuptoja atë këpodesh moja, me shpertu gezimi i paster filimisht, lumturi e papritur dhe dërmëse duke e pare atë perseri pas kak shumë vitesh. Por me njëhere pas kesaj, erdi nga të resa dhe njënje, frike ke po me kaplonte. Qfare po bente a gjoketu në shengjergje, te pse po permente ate shaka të vjetër ke kisha bere kura gjo ishte vetem një femigje. Emma, aritate të me ne fund, me zerin tim ke doli me i ashperti me i pasigurt se sa kisha ndërmend, a gje vertet ti kë këndron ke tu. A gjo keshi, një tingull kë me goditi si një valeje fukish me nostalgjie kë me pushtu i gjitë të trupin, kush qeter mund të ishte. A me harrove tashme. Apo ndoshta mendogje se po begja sheka per, tu këtir përfundimisht në shtepi, këndruam ati për balen gjeri qetrit për një momente. Gjate, pjesa qetere botes retnesh duke u zhdukur një, sfonde duke u bere i parendesishme. Era feshferinte një për gjetet e ahut siper, dhe ruki leh nga veranda ime ku kishte kene duke bere sik gjume, por ik gjite vemendja ime ishte teka gjo. Ajo duke gjak dramatikisht ndrishe nga kuqtimet e mia, me i gjate sigurisht, me i kete dhe i sigurt në vetë vete, me një pëgjekurite reflektuar në si te i saj ke fliste per vite dhe per vogja per të silat unë nuk kisha këne i pranishem. Por ishte ende ajo pjeresi e njohur, i kokes se saj kur ishte duke bere shaka, ajo gisme buze keshje këndrison të githe fytyren e saj kur i silja libra nga biblioteka ose karamele nga dikani i fshatit, tunda koken duke u perpikur të dal nga kjo mjegull. Jo nuk harova, hajde brenda në shtëpize, duhet të jesh e lodhur nga udhetimin e mal. Ajo pohoj me koke ne shenjë d'akordesi dhe ne eqem se bashku ne per shtek drejt shtëpisesime. Rokiu hod me entuziazm pavarësisht moshe se taje, me bishtin ke i tënde i furishem ndërsa nuhatte me kuresqe kembet e saj. Hej i vjeter, dha ajo ngrohtësisht, duke u ullur në gjungje per të gervishtu pas veshjeve. Ti me mban mend edhe mua, apo jo, brenda shtëpizesime, u zure në zonën e vogel të kuzhines, duke venen gje sajnik në sobe per sajde duke prere porcione bugjerit e nje bireku, me mole kë kisha pjekur një ditë me pare, duke perdorur recetene në nësime të njëre, ate me kanele shtese dhe sasine e duhur të shekerit per të bere të persosyul. Shtëpiza nuk ishte ask gje vesante, apo mbreselen e se, trare druri të ekspozuar në tavan, një oksak prej gurike dominonte një mur, një koleksion karige të ndryshme të grumbulluara rreth një tavoline të punuar me dora, por hapesiran ndihegje ngrohte dhe mik pritese, veçanërisht me dritën e djelit të pas dites ke hinte permes dritarive dhe pikturonte gjithçka në nuansa ari. U vendosem në karige të pozicionuara pranë dritare madhe këshite oborin ku bari gradualisht kalonte në pilte dendur. Emma più çajin e saj me kujdes, me gishtat ke i retuan filksanin pregje keramike sikur po mbante diçka të çmuar dhe të brishta. U ashte kak bukur ke tu, ta ajo butesisht po tuaj se menderim. Kisha haruar sa i kete dhe pakësor mund të gjete ki vend. Tirana nuk është gje qeter veç se zhurme e vazhdueshme dhe vrapim i et shem. U mbeshte ta në karigën time, duke u perpjekur ende ta kuptoja realitetin e saj kë ishte vertet ketu në shtepin e tim. Qfare të shjel perseri, ne shengjergji pas gjithhe ke saj kohe? E fundit kë djegjova nga gogja ne gogje ishte se familja jote ishte vendosur plotësisht atje në kytet.
Ajo e vendosime kujdes fiksanin e sei ne tavoline, syte sei duke u takuar me temi të perseri të ngjajtën intensitet, kishte nje telesi atjetani, diçka te patenede te rendesishme. Jeta ndryshon në mënyrat e papritura, olti, përfundova diplomën time, gjeta nje punete mire duke shkruar artikush për nje reviste rajonale, por nuk di si ta shpjegoj saktësisht. Asnjë herë nuk unë djeva plotesisht mire apo e përmbushur. Dhe pastaj fillova të kuqtoja atë premtimi keme bere, atë për mua që rritesha e fortet e tikjejshi ati për mua. Kesha në mënyre të sikletshme, por tingulli doli i sforkuar dhe i pakenshem. Ato ishin thjesht gjëra fëmijësh, ima. Tipo kaje dhe ishe emerzitur dhe une po përpikesha dhe shperimisht të bëjgjët e buzekeshje dhe të ndiheshe me miri. Buzekeshja e sa gjuzbe disi, shprehja e sa gjube me serioze dhe e sinkerte. Ndoshta ti të dukej, si thjesht gjëra fëmijësh në atë kohë, por për mua do të thoshte absolutisht gjithçka. Me ndihmoj të kalogja disa kohë vërtet të vështira gjatë viteve. Atmosfera mes nesh ndryshoi ngjeshëm, duke u bërë i rëndë me peshen e gjithë atyre viteve që kishin kaluar. Kushtimet filluan të me shfaqeshin në mendjesin gjë rotull filmi i vjetër. Mënyra si me shikon të lartë sikur të isha ndonjë logj figure heroi. Pastitet e panumerta që kalonim se bashku duke folur për asgjëve sanërisht të rendesishme dhe me gjithate për gjithçka që kishte rendesi. Duke ndenjur atime të tani në shtapizan tim, ndihes një kohesisht sikur nuk kishte kaluar fare kohë dhe sikur gjithçka kishte ndryshuar të helbesisht. Ajo nuk ishte me ajo vajze e vogël. Dhe une nuk isha plotesisht i sigurt se çfarë do të thoshte ai transformim për çfarë do marrë dhe njëgjë që mund të kishim. Ndërsa dielli vazhdonte zbritjen e tij me poshtë në qiell, duke hedhur higjetek gjata dramatike në përdome. Ngjeva një përzierje të pakenshme gëzimi dhe shkëtesimit të tëlle, që po me vendosej në gjoks. E me ishte këtirë në shengjergj, duke trazuar në gjengja dhe emosione që kisha varrosur dhe harruar shume kohe me pare. Por çfarë nëse gjo ishte thjesht një vizite i shkurtër, çfarë nëse ajo du të vendoste të largohej përsëri pas disa ditësh, duke marrë këtë herë një kopët të zemrës si me vete. Te vite me pare, une isha vetëm 22 vjeç, ende duke u përpjekur të gjegja vendin tim në bote dhe atë ke dogja nga gjeta në shengjergj. Në ato dite, une gjetoja me prinderit e mi në shtepine i tyre të vjetër me obor të gjere, i vendosur në periferi të fshatit, ajo me verandën që leshon të zhurme, të kilën babajem kishte ndërmën taliente, por nuk e beri kore, dhe obori në gjere ke shtri hejt drejt për drejt, kunda pilit të pishave. Babajem punonte si mekanik kryesor në servisin lokal të makinave në kender, dhe ai kishte arritur të me siguron të një pozicion si neksenes me një usta hidraulik, që operonte në zone. Isha plotësisht i papervoje dhe i ri, duke ungateruar vazhdimisht me veglat, per gjithmone imbuluar ose me yndyre, ose me balte, ose me të digja. Por une doja vertet punën praktike. Kishte diçka thellësisht të kenakshme në rregullimin e gjerave, në margjen e diçka që të prishur dhe bergjen e saq funksional përsëri. Paga nuk ishte thelbesor në asnjë mënyrë, por ishte mjaftueshme për aparate e benzines për të mbajtur kamionsin timin në punë dhe hamburgerin e rëstit në lokalin rrugës, me mikte të premteve në mbrëmje. Ajo vere e vesante ishte brutalisht e nëngseto, a i logë nëngsetesie ku agjri duket se shkelken dhe valezon nga asfalti i trotuarit dhe vargmalet e largeta dukente mjegulta dhe të pakarta. Isha 6 nëngje punë rutine mirembaj gjeje, duke inspektuar disa shtila elektrike përgjate shtegut të etjes që kalonte pas lagjes sone. Dieli intensiv binte pa pushim në kafen time dhe gjersa me kishte lagur plotesisht, kemi shenë e punes ndërsa ekja me vështire si përgjate shtegut me çantën tim të rende të veglave të hedurë mbi shpatull, atëherë e dëgjova karte. Një tingull të kajtur të zbehte, si një famigje në telashe serioze.
Zeri vinte nga pas një grupi të dendur shkuresh dushku pak larg shtegut kryesor. Zemra ime me nxehreu shtuadhe I hodha veglat pa menduar, duke shtiren e per degeti dendura per te hetuar. Ati shteagjo, ema e vogel, e shtriren e menire ten nga tetne token shkembor me kembe e sash të perdre dhurnenje. Kente pa natyr shem ke me shtrengoj stomakun. Agjo ishte vetem dëmbedje të vjesne ate kohe, e gjitha gjimtyre të gjata dhe kende tempreta. Floket e sajnje, remuje e nga terruar kacurë lash geshten kuke. Lotet kishin krigjuar vijate pastra, poshte fakeve të saj të pista, të gervishtura. Dhe agjo kapte deshperimisht kichin e saj ndersa an kohej nga dhimgja. Agjo kishte kene duke u perpje kur teng gjitej në shkembinste, e me t'henj per të pasur një pamje me të mire të lugines se lumit poshtej. Me shpjegoj agjo me voni. Le kishte rëshkitur në ngjegur të lirshem ke kishte leshuar poshte peshje se I saj. Me dem kak shume. Kaua gjokur me vuri remene funduke këndruar ati. Me zerin I saj te vogel I te frikesuar dhe këme kopeton të zemren. Me njëhere u ula në gjungje pranesaj. Duke e detiruar vetën të këndroja I kete pavaresisht panikutim në rritje. Haj vogelushe, jam une, olti nga shtepja ngjitur me tuajën. Du te jesh krejtësisht mire. A mund të provosh të levizesh kemben fare per mua. Agjo tundi koken me terbim, duke kafshuar fort buzen e saj të posht me per të mbashtur pas me shume lote dhe vashtim. Examinova djamtimin sa me butesisht ke munda, duke u kujdesur të mos shkakto gjadhim gjeshtese. Asën gje koke nuk dilte nga le kura, gje ke ishte një shenje e mire, por enç që po gjvillohej tashme me shpejtesi. Me shume mundesin gjë ndrydje ke ke ose ndoshta një frakture e vogel. Mire, unë du të sojnë shtepit e prinderit e tu, me kap fort dhe perpikta e mos e levizesh ate kembe. Agjo imbeshtuli krahet e saj të holle fort ret kafe sime ndersa une ingrita me kujdes, duke u treguar gjashte zakonisht I kujdeshem të mos, I tonditja apo goditja kemben e saj të dem tuar. Agjo ndihaj pa besuesh mërisht e letën e krahet e mi, por trupi I saj I vogel dridhaj njeshem kundertimit. It jaktim në lagje mu duk një pergjetesi, me gjitese ishte ndoshta vetem 15 apo 20 minuta. E ma vazhdimisht ne veshin tim gjate gjite rruges. Per të shperkendruar nga dimgja dhe per të mbashtur larg. Në panikut, fillova të flisja pa lidhje per gjerat e pakuptimta. E di qfare kur isha rreth moshes sati, rashenga nje peme duke u perpjekur të begja per shtipgje disa mikve dhe teva krahun ne divende. Mendogja se isha I pathjeshem ose diçka e tille. Nëna ime me ndaloj të dilgja per një gjave të të me pas. Agjo arriti të bend të një keshgje të vogel permes lotev dhe ajtingull zbuti një gjani shtrenguar të shketesimit në gjoksin tim në gjeshem, gjë të per e forte ema. Shume me e forte se sa isha une në moshen tënde. Do të regulosh me si duhet dhe ti do të gjesh per seri ke tu duke unë gjitur në shkembinç pa e kuptuar. Premtoj. Deri në momentin kë arritem me në fund në shtëpine e saj, të di prinderit e saj këndronin me ankthne oborin e perparme. Kartesisht të smendur nga shketesimi se ku ishte zdukur agjo. Nena e saj, zonja shoka, unë aksitua me njeheri, duke me falenderuar vazhdimisht ndjersa babaj I saj të rrimje kun lokal per te ardur te examinon të demtimin e emez. Ata gjetonin pikerisht ngjitur me pronen e familjes simene ate shtepi të bukur me kutime lule, shume ngjireshe te instaluaran në qerodritari, e kisha pare emen në lagje shume here me pare, duke bere me dore me entuziazem nga bicikleta e saj ose duke luashtur logjera të nderlikuara në obor, por nuk kishim pasur kure shume nderve prima apo bisede të drejt per drejte. Ndërsa prinderit I saj shketesoheshin per gjengjen e saj, unë këndroja pas në menurete si kletshme, duke u angjere disi gjashta vendit në mes të krizes se tyre. Familjare, por ema u zgjat papritur, duke me kapur doren fort në të sagjen. Shume faleminderit olti, peshperiti ajo me si te ndë të shkelkjeshem nga lotet. U perkula me afer nivelit të saj, duke I dene asaj ate kesh presojja të ishte një buzekesh gjengushelues, as një problem fare. Vetem me premtu diçka, dakord, me premtu si do të rritesh I forte dhe I shëndetshme.
Dhe nëse ndonjë herë ke nevojë për dikë këtë të mbështesë ose të ndihmoje, e po unë do të jem këtu afer. Madje, do të martohem me ti në ditë nëse kjo është ajo që duhet për të mbajtur duke buzëqeshur kështu. Prinderit e saçkeshen me komentin tim duke e interpretuar kartesisht si tesh një bisede të pademshme të tipit vella i madh, e destinuar për të ngushëlluar një familje të frikësuar. Por e gjithë fytyra e emesu ndrysua nga fjalët e mia dhe ajo me shtrangoj duren edhe me fort, sikur ti kisha dhënë asaj dhuratën me të vlefshme në botë. Ai moment mbeti me mua për gjithmonë. Mënyra si shtrëngimi i saj ndihej kak, i besueshëm dhe i pafajshëm dhe plot shprese. Pas asaj dite vendimtare, fillova të kalogja nga shtepja e tyre shumë me shpesh. Fillimisht, ishte thjesht për të kontrolluar progresin e saj të shërimit ndërsa ajo po shërohej. Usilja grupe biskotash që kishte pjekur në najme, ato të mbushura me kopa çokolate që shkriheshin në mënyre perfekte në goxhen tënde. Gipsi i emes e mbashti të mbyllur brenda për shumë gjave, kështu këne uleshim se bashku në verandën, e saj për ore të tëra, ne duke i treguar histori për gjera budallake që kisha bere si femigje. Ajo duke keshur derisa i dimnin anet. Ajo ishte gjashte zakonisht inteligjente, shumë me e zgjuar se sa kisha kene unë në moshen e saj. Gjithmonë duke bere pjeqe telesisht rreth mënyres si funksiononin gjëra të ndryshme mekanikisht, sipse kjeli kalonte në portokallik gjatë perëndimit të diellit ose si udhëtonte rrima elektrike përmes telave të bakrit. Ndërsa ajo shërohej gradualisht, vizitat tona natyrisht u zhvilluan në një rutinë të qëndrueshme. Unë kalogja nga ati pasim barogja, turnet e mia të punës, ndonjë herë duke mbajtur një liber që kisha zgjedhur për të në bibliotekën publike. Romani aventurash për eksplorues, që zbulonin tokateregja ose histori misteri të vendosura në vende egzotike të largëta. Ajo i glaberonte brenda një dite të vetme dhe një herë luste për me shumë rekomandime. Herë të tjera, e ndihmoja me durim të zgjidhte dhe tira shtëpies fiduese, duke shpjeguar koncepte dhe probleme matematikore derisa ato me në fund kuptoheshin dhe kishin kuptim. Prindjerit e saj ishin vërtet mirëngjohes për përfshirjen time. Babai i saj punonte ore 6 zakonisht të gjata në Sharën, e drurit dhe nena, e saj kishte duar plot me punet e shtëpise. Ata filluan rregullisht të meftonin të bashkohesha me të për darke. Ushqimit të thjeshta të shitshme si tave kosi. Shumë e shpejtu ngjeva vërtet si një anetar jozirtar i familjes së tyre. Kaloj me pas dite dhe mbele nena të liste vjetër masiv në oborrin e tyre. Unë i mbështetur rehat pas trungut ndjarsa, ajo skikon të reoze me tregonte me entuziazem për endrat e saj të medaper të ardhmen. Dua ta shok gjithë botën djedite, olti, thoshte ajo me syte e saj të hapur nga habia dhe mundësia. New York, Paris, ndoshta edhe kanioni i osumit. Unë po hoxha me koke inkuragjuese, duke buzëqeshur me entuziazmin e saj. Ti do t'i shohesh absolutisht të gjitha ato vende. Ti do të besh gjera vërtet të medha me jetën tënde, Emma. Vetëm këndro ake forte sa gjetani, ajo gjithmonë shkelken të rezatueshe me ato fjale, sikur inkuragjimi thjeshte e vlente sa pesha e sajin e arë. Duke pare pas tani me përfitimin e retrospektives, ato dite ishin vërtet të arta dhe të çmuara. Të thjeshta dhe pa merak në një mënyre që gjeta ralleheri, eshte, nuk e kuptova plotesisht ose nuk e vlere sova sa shumë ajo kishte ardhur të thoshte për mua deri shumë me vone. Si e keshura e sa gjang gjithese mund të ndryshon të plotesisht edhe ditet e mia me të kekigja. Ose si do të gjegja vetën vërtet të shketesuar nëse nuk shihja dritën e do me se saj të ndezur në ten. Ajo nuk ishte me thjesht femigja e fkingjit në mendjen time. Ajo ishte bere shokerueshja ime e vogël dhe shokja ime e vazhdueshme, personi i vetëm që me bente të ndihesha sikur vërtet kisha rendesi dhe vlere. Por koha ka një mënyre të pashmangshme për të ndryshuar gjithçka, dhe shumë e shpejt ajo beri pikërisht këte. Ndryshimi mberi i krejt papritur, si një stuhi e dhunshme që vinte më bi më gjatë maleve pa as një paralajmërim. Ndodhi në fund fare të asajvere, pikërisht kur ditet po fillonin të ftoheshin në gjëshem, dhe shkolla po përgatitej të fillonte përsëri.
Ema sapo kishte mbushur 13 vjeç, gipsi i saj ishte hekur gjave me pare. Dhe ajo ishte tjerte e vraponte energjikisht ne per obor sikur demtimi nuk kishte ndodhur fare. Kishim rene në kete ritem të rehaçem të lehte. Une kalogja besnikerisht pas mbarimit të turneve të mia të punes, ajo duke treguar me zel ndonjë vizatim të rike kishte krigjuar ose duke me treguar me entuziazm per librat që kishte përfunduar, seleksuar i kohet e fundit. Prinderit e saj ishin gjithmonë mikprites dhe të ngrohtë. Babai i saj me rrite shpatullat në përshëndetje, dhe nena e saj gjithmonë me fuste në nxhe kope shtese buxhare biriku ose torte, ndihegje për hershme dhe e kendrushme, sikur du të ishim gjithmonë fkingje duke gjetuar krah për krah. Gjithmonë du të kishim ato pasdite dembëlise bashku në lisin. Pastaj një mbrëmje në fund të gushtit, trokita në derën e tyre të përparme duke mbajtur një sante me peshke të fresketa që kisha marrë në pazarin e fshatit. Zonja shoka u pergjigj, por fytyra e saj ishte e shtrenguar dhe e tendosur, duke i manguar plotesisht buzekeshja e saj zakonshme e ngrohtë. Olti, te lutem hajde brenda, dhe ajo ketesisht me zerin e saj me te bute dhe me te përmbajtur si normalgja. Ema ishte ullur ngurtesisht në tavolinën e kuzhines, duke pare intensivisht dhe tyrat e saj sikur ato e kishin tradtuar personalisht disi. Babai i saj pastroj fitin në mënyre të pakenshme dhe me dalajshmin e veshtire drejt për drejt. A i kishte marrë një promovim të papritur në sharën e drurit, por pranimi i tajdo të toshte zhvendoshja e gjithë familjes në Tirane. Pagje dhe përfitime me të mira, Shkolla superiore per edukimin e emez, nje filim i ri në kitetin e mad. Ata do të largoheshin nga Shengjergji brenda vetem disa gjavesh të shkurtra, duke paketuar të gjitha sendet e tyre, duke shitur shtepine të gjitha punet. Ema nuk e ngriti koken nga detirat e saj, lapsi i saj gërvishtej gjithë nje me fort kunde letres, por une mund të shi që karte një gjet e gishtave të saj ke po beheshin të barda nga sa forte shtrengonte. Mermerita diçka të pakarte se sa mire dukej ajo mundesi. Si Tirana kishte të gjitha ato muze dhe parke të pabesueshme që ajo do t'i pelkente absolutisht t'i eksploronte. Por brenda, të lene stomakun tim, unë gjeva sikur dikush me kishte goditur sa me fort ke munde. Ajo ishte tesh një femigje, shok gjajme e vogel dhe shokerues gjajme e vazhdueshme, por mendimi se ajo po largohej dhe do të mungon të krygjoj një nxengje boshleku dhe zbrazetje brenda me gje. Ate nate, pasi i shakthir në shtepin e time, u jula vetem në veranden time per ore të tëra, duke pare dritaren e tire të ndriquar, duke u pjetur si mund të ndihej një vend kak bosh dhe i shkrete para se dikushta ishte larguarende. Gjavet në vigjim unë gateruan në nxhe, mgjegull kutish, kartoni dhe lamtumira shte dhimshmene të gjithë lagjen. E maj u be nxeshe me e kete me shto dite kwe kalonte. Da keshurat e saj duke ishte sforkuara dhe false, site e saj me konturet e kuke me shpesh se gjo. Shpesh e kapgja duke ndengjur plotesisht vetem në shkalete per parme, duke i perkafuar gjungjet fort në gjoks, dhe une u ulesha rende prane saj. Du të gjete absolutisht fantastike a që në kytet, tosha une, duke u perpjekur desperimisht të tinge logja bindes dhe optimist, du të be shume mik të rinj, du të shohesh palatet e larta të pabesueshme, në shtajt he do të u dëtoshme, transportin public moderne per kytet. Ajo po hoxha me koke mekanikisht, por zeri saj do të hejshën gjeshem kur ajo pesh për iste pas, po ketu, po une dhe ti. Une i reguloja floket me dashuri dhe premtoja sinkerisht se do t'i shkruanim letra njeri qetrit, se Tirana nuk ishte vërtetak larg nga Shengjergji. Vetem disa ore larg me makine poshte malit, por te di e kuptonim të le brenda nesh se nuk do te ishte aspak e në gjegj tak gje, në ten men gjehere para se te largoheshin nuk arrita te flegja fare. Rotullohesha pa pushim në shtrat, duke riprodhuar menderisht qdo moment te vetem ke kishim ndare se bashku. Dita kure kisha quar në shtepje nga shtegu, historita e panumerta ke kishim shkembjer, menyra si fitira e saj ndryqon të shkel kishim sa heri ke shfakesha në deren e saj. Rreth agimit, pikerisht kur kjelli po filon të ndrisonte, dhe gjovan një trokitje të buti, të hezituar në deren time të perparme. Ishte e ma end me pizame. Si te e saj të dukshem të frire nga ore të tëra kashqesh.
Shiu po binte lehtën e sati, duke e kthyer tek gjithë botën ngrithe me mjegull dhe melankolike. Ajo nuk tha asgjë fillimisht. Thjesht hiri ne heshqe brenda shtëpisë si me dhandje kartolinet e palosur me kuqdes. Shkrimi i saj I lëkundur dhe I pabarabarte në pjesën e përpar me këtë të thjesht, per Oltin, e hapa me duar që me dridheshin. Brenda, e shkruar me shkrimin e saj të kuqdeshem, feminor, thoshte mos haru premtimin tendën ndaj megje. Do tek të hem një dite, persa kohë këti do të jesh indiketu duke pritur. Fiti mu shtrengua me dhimbje, ajo me shikoj lartë me si te mbushur me lot, e kishe me te verte te, apo jo. Per te kene ati per mua dhe gjithshka, e ter hoka nenje per ka fim të ngushte, koka e sajmezi arrin të nemes të gjoksit tim. Sigurisht ke e kisha me gjithhe zemer që do fjale, te une do te gjem pikerisht ketu duke te pritur kur te gjesh gati. Ritu e forte dhe e shëndetshme dakord. Tirana e eshte me fatke ka dike si ti. Ajo pohuj me koke kunder ke mishes si me, duke u kapur dhe shperimisht pas pelhures sikur nuk donte te melinte kurre. Këndruam ati se bashku ne dritën e zbete të hershme të mengjesit të domësimit të ndengjes, shuke binte në mënyre të këndrueshme dhe ritmike gjashte. Me ne fund ajo u terhok me ngurim, fshiu ashpersite e saj dhe me dhe buzikeshjen me të guksimshme ke mundi. Shihemi shpesht atehere, Olti. E shukerova nga dalek thim në shtepine I saj permes shut të lehte. Luke e paren djersa ajo vraponte lartë shkalive dhe Brenda. Disa ore me vone, pikerisht si pas orarit, kamioni I mad per zhvendoshe u parkua para shtepisës e tyre. E gjithhe lagja doli në verandat e tyre per tutene lamtumire. Zonja hoksa me bastunin I saj prej druri, të gjithe femizhet nga rruga poshte. E ma ungjit në sediljen e pasme të makines se tyre, fytyra I saj e shti për kunder kshamit të dritares, ndërsa makina u largua nga dale poshte rruges, ajo u këtje drejt me, buzete sejgj duke levizur në heshqe, nuk mund t'i deg gjogja fjalet, por mund t'i leksogja karti, mos me harru. Bera me dore vazdimisht derisa ataktin sepin dhe uz duken nga shikimi, pasta aq këndrova ati plotesisht vetem. Kartolina ishte shtrënguar fort në grushtin tim, rrugan dihej në gjeshem me e kete tashme, sikur diçka gjetisore ishte hekur. Pas asaj largimi, shtepja e tajre thjesht këndron të bosh të e braktisur. Shenja ne shitje u vendos brenda një gjave. Përcuditerisht askush nuk beri oferte per tableri per shumë muaj. Barerat e kekija gradualisht u futen në shtriterit, e luleve të mire mbajshtura me pare dhe pluhuri u grumbullua nga dale në të gjitha parvazet e dritareve. Kështu here e vetme ke kalojja prane asaj shtepje rruges per në puna. Hidjan gjesi automatikisht, gjisme duke pritur të shigja bicikleten I saj të mbeshtetur në gardë si dikur, për kishte vetem heshqe dhe zbrazeti. U hodha plotesisht në puni, duke pranuar të në di projekte shtese per të mbushur zbrazetin e kuj ajo kishte lene pas. Jeta vazdoj tek të per para pavaresisht në si une doja apogjo. Prinderit e mi u plaken, përfundimisht u zvendosa në vendin tim, kete shtepize. Por ajo shtepi bosh ngjitur mbetin gje kuqtese e vazhdueshme e asaj ke kisha humbur. Ndonjë herë sirja kartolinën e saj vonen aten, duke leksuar fjalet e saj papushim, duke u pjetur nëse femizjeti kishin vertet me mend ato lojë premtimesh, apo nëse koha tjeshti fshinte gradualisht si gjurmen e bore. Vitetu nga teruan në një masete pakarte. Dola me dike here pas shumë sukses. Regullova me shumë tubake rëgjednin se sa mënte numerogja, adoptova rokin per tendi muar në luftimin e vetmise. Tirana duke sikur mund të ishte një bote qeter krejtesisht. Plot dritate ndryqme dhe mundesi ke une nuk mund t'i ofroja. Mendogja se ema polulezonte atë gje në kytet, arsim universitar, ndoshta një pune prestigjioze në kytet të madh, duke harruar plotesisht të gjitha premtimet e bera në një fëshat të vogel një femije. Por tani, duke ndëngjur drajt per balle saj në kuzinën time, të gjitha ato vitën dermjetesi duke se u shkrine si bora e pranveres. Ajo vendosi me kuq dhe sajin e saj në tavoline, syte e saj duke kerkuar të mite me intensitet. Kam gjetuar në tiran e gjatë gjithë e kesaj kohe, tha ajo me zerin e saj të kendrueshem dhe të kontroluar. Shkova në universitet a që per gazetari, gjeta një pozicion në një reviste rajonale.
Ka këne mire në shume mënyra, me kam bashtur të zene dhe të angazhuar, për asnjë herë nuk unë gjevasin në shtëpi. Kam dale mëngjeres të ndryshëm gjatë viteve, madje dikush me ka propozuar martesën gjë herë. E refuzova prere. Asgjë nuk u përshtat apo nuk unë gjeva mire. Te pastaj fillova të mendogja seriozisht për atë premtimin kë me bere gjithë ato vite me pare. Per tu këtjer ke tu. U perkula per para në karigen tim, zemra ime duke rahur në mënyre të pakëndshme shpejt. E ma, ato ishin thjesht gjëra famigjesh të destinuara për të gëzuar. Ajo me ndërprymën gjë këshje të bute. E dika ishte menduar si gjëra famigjesh, por mund ngullit në mendje përmes të gjitha lëvizjeve në vendet të reja, të gjitha shkollave të reja, të gjitha zemër tjergjeve dhe zgëngjimeve. Ishte si një speranse që me mbante të lidhur me token. Kështu që gjakujam për serin e Shëngjergj dhe po pjesë sinkerisht a e ke ende me mend. A dëshiron ende të mbash atë premtim. Pjegja këndrojnë a gjermes nesh e rende dhe e rendësishme dhe plotësisht reale. E shikoja atë, këtë grua kë kishte këne tjesht nje vajze në të gjitha kushtimet e maja, tani e ullur këtu me njëgjet të tere plot për vogja për të silat une nuk digja absolutisht asgjë. Nje pjese dhe imgja deshperimisht donte të thoshte po me njëhere, të tërhikja pranit dhe të mos i ligja kurre të ikte. Por nje pjese qëtëri imgja peshperiste dishime kem bengulese rretha saj se kush ishe une avertet, rretha saj nese nje gjale, i teshte si une monte mbante dike kë kishte preboten për taj këtyre më lev. Nën shkelkimin e bute dhe të ngrote të lambe sime të kuzhines. Fjalet e emes vazhdonin, të gjeho heshin e kokën time si bubullima, e larget ke rokulisesh ne per lugine. A e ke ende me mend, a gjo kendronte ati plotesisht e palevishme, gishtat e saj duke gjurmuar në menyre të pavetedishme buzen i filksanit të saj të sajit, sejte i saj të ngulitur intensivisht ne të mite me të njështen intensitet kë kishte pasur si femigje, por tani a imbarte peshene akumuluar ti viteve të zgjedgjeve ti, bera dhe rrugeve të lena kalimisht. Doman di hejme e vogel disi, agjëri me i trashe dhe me i veshtire për tu marre frime, sikur muretve të po nëmbileshin fizikisht. Dagjoja tingullin e kendrueshem teorise vjetër të montuar në mur, duke shenuar sekonda ke dukej se shtriheshin në përgjetezi. U zhvendosa në menyre të pakendshme në karigen tim. Duart e mia duke unë gjere të la gjeshta kunder si perfakes, se lemuar presh drurit e tavolines. Një pjese e imgja donte deshperimisht ta merte me te këshur në mënyre të rastësishme, ta hirte poshte si teshte një kushtim budali nga koha kur te di ishim të rinjë dhe gjeta ishte e teshte dhe e pa komplikuar, por duke e parete tani, të riturne kete gruat të sigur dhe të sukseshme me vite histori dhe përvogja shtek dëndura në shikimin e saj, nuk mund ta hidhja poshte kak lehti. Ajo kishte ardhur gjithë këtë rrugë, duke lejnë këllimisht pas çfarë do jetë kë kishte ndërtuar me kushdes për vetën në Tiranë. Dhe gjaku ishte ajo, duke me sfiduar drejt për drejt me një premtim ku kisha bere gjismeme, shaka për të ngushëlluar një femigje ke kanti. E ma, filova me hezitim, me zerin tim të ulet dhete pasigurt. Duhet të kuptosh kë ishte kak shume kohë me pare. Ti ishe thjesht një femigje dhe une po përpikesha deshperimisht të gezoja dhe të beja të buzekesh gje. Ajo u perkul per para me intensitet, shprehja e saj plotesisht e palekundur dhe serioze. E di kje keshtu ishte ne atë kohë, por nuk ishin vetëm fjale boshe per mua. Ishte diçka konkrete kje mbashta fort permes viteve të veshtirat e adolescences. Permes të gjitha levizjeve dhe ndryshimeve, permes të gjitha dëshimeve dhe pasigurive, dhe tani gjam ketu sepse vertet dua të di nese do të thoshte diçka fare edhe për ti, apo nese kam ke ne, duke mashtruar veten gjatë gjithë ke saj kohë. Mendja i me vraponte egërsisht, duke nëkqere imazhet e gjallëse si duhete, ishte gjeta e saj agje në kitet. Rruget e gjurmshme të Tiranes të imbushura me një rejz, palatet moderne të xhirave me muret e tyre pregj ikshami, kafet e modes ku ajo do të takon të mikoze do të dilte në takime. Ajo kishte përmendur margjen e një propozimi martese për hir të Zotit. Dikush që ndoshta e kishte quar në darkat e shtrënjta dhe i kishte premtuar gjithë bote. Dhe une
Unë isha ende këtu në Shengjergj duke rregulluar tubakër gjednin dhe duke rregulluar priza me defekt. Ditët e mia ishin të mbushura me tuta të lira me indire dhe thirrje urgjense vone natë nga fëkëngjet me tuba ugjitie. Shperthjer, çfarë mund t'i ofroja unë asaj që do të krahasohej? Nje shtepize që kërsist ne mënyre o gurzeze ne jere. Nje kamion si ne që kishte dashperimisht nevojë për nje transmision të ri. Mendimi mu perdred ne mënyre të pakendshme në stomak. Frike se unë e disi do të pengogjë e të nga potenciali i saj, kjo a gjo do të zgjohej një dite e mbushur me ke kardje për zgjedhjen e kësaj gjete. Ema, degjo me kushdes, tashe unë, duke dhe tiruar fjalet e veshtirat e dilnin. Tige e forte dhe inteligente dhe e talentuar, ti ke pergjetuar bote atje perte ke tire maleve, tirane, punet e mira, njerëz ke mund të gjepnin absolutisht gjithçka ke mund të dëshirojë. New York, Londër, kudo ke dëshiron të shkosh. Ti ke mundesi ke unë nuk mund, as ti imagjinoj apo ti ofroj. Dhe unë jam thjesht nje ustane nje fshatta e vogël malor. E dua të hellesisht ke tu, por nuk eshte shume për ti ofruar dikujt. Nuk dua të gjemërsjegja, pse ti hek dore nga të gjitha ato mundesi dhe potencial. Çfarë nëse kendrimi ke tu me mua do të thote që ti hëmbet diçka ngjeshëm me të madhe dhe me të mire? Nuk mund të gjetogja me vetin time nëse të pengogja nga endrat e tua. Si të isaj shkelkin me diçka intensiv, nje për zjergje zgëngjimi dhe diçka me te thelle ke mund te, kishte kene dimgje. Ajo vendosi filksanin e sajme nje tingol të bute për të kelim shem. Zeri i sajme ti këndrueshem për mbante nje teksta imprehte. Ti mendon se une nuk e disfare po bej, kë nuk e kam menduar kete me kushdes. Olti, une e kam gjetuar atë gjete këti po përshkruan, këtë ti në gjigja në karriere, takimet kë shkogjne absolutisht askund, kishan gje e pune vërtet të mire në reviste, duke shkruar artikuj që boto heshin dhe lekso heshin nga migjera, duke krigjuar lidhje profesionale, kishte djem të interesuar për mua, të mire dhe të sukseshem, të sile donin diçka me seriozi dhe afat gjate. Njeri ma gjeu ullë një gjume një unëze diamanti, kë ndoshta kushtonte me shumese e gjite kamion si në gjote. Por asnjëra prej tyre nuk unë gjeva as pak e drejta apo përmbushesi. Asnjëri prej tyre nuk me beri të ndihem vërtet e paredhe e vlerësuar si çbajeti atëhere. Ai premtim ke me beri nuk ishin thjesht gjerafemi gjesh për mua. Ishte e vetëm gjak që ke me mbajti gjale kur gjitha qka qeter ndihej bosh dhe izbrazit. Ferkova fytyren ashper duke ngjere kimet e mgjekres ke gervishtnin në pellembet e mije. Lamba hidite higje dramatike në per ti paret i saj, duke e bere atë të dukej një kohesisht e qenueshme dhe e ger. Di e vendosur, por çfarë nëse ti përfundon duke u penduar për këtë vendim? Çfarë nëse ngjevit nga tani, ndoshta di vite, ti shikon rreth këtij fshati të vogël në të njëjtat rrugë dhe të njëjtat fytyra. Dhe deshiron dhe shperimisht të kishe kendruar në kytet, nuk gjami verber, ema, tigje e bukur dhe i talentuar dhe mund të kesh fjele per fjele kedo kudo. Unë gjam vërtet i lumtur ketu në kete gjeti, por ishte i kete dhe i të jeshte dhe i pandrishueshmi. Çfarë nëse kjo në fund, nuk ishte i me gjaftueshme për ty. Çfarë nëse unë nuk gjam i mjaftueshem? Ajo ungrit nga dale dhe me kellim, karigia e saj duke gervishtur fort kunder dishemese, syta e saj shkelkenin dukshem, por ajo nuk e ktheu koken apo nuk uli syte. Nese që kakish këte suar se une do të pendohem me vone, atëhere thjesht tuagje drejt per drejt, me tuagj sinkerisht se nuk e deshiron këte marredhenje, me tuagj te kthehem në Tirane dhe une do të bej, do të paketoj men gjehere dhe do të largohem, por mos u fsheh pas asaj që ti mendon se une kam nevojë ose duhet të dëshiroj. Une kam bere zgjedhjen time me kellim, u ktheva këtu posaçërisht për ti, për ne, për atë që mund të ishim se bashku. Nëse ti nuk ishe karte këte, nëse gjë shume i frikesuar për të marrë rrezikun, atëherë po une do të largohem. Të këtë here nuk do të kthehem kurrë këtu. Fjalet me goditen si një shpertimerit e ftohte nga magjat e maleve.
Ajo u kthaj drejt dresime, supet i saj të ndosura sikur, po përgatitej fizikisht për rezultatin me tek e këtë mundshëm. Paniku me pushtu gjithë trupin, imagje tek gjallat e makines se saq që largohej perseri duke shkelker në mendjen time, te asaj shtëpje boshën gjitur këdu te këndron te rd e pagjete për gjithmone. Kisha apritur gjithë ketovit e pa i kuptuar as vete, duke varrosur dimgjen nën shtresa pune dhe rutine dhe duke pretenduar se isha mire. Humgja e saj në here kur ishte tjestë në femgje kishte këne mjaft e vestire për të duruar. Tani dode me shkateron të plotesisht. Ema prit, të lutem, ta sheju në me urgjense me zerin tim ke uteu, ndërsa unë grita shpejt. Ajo unë dal me dore në dorezen e deres, por nuk u këti perta me pare në fityre. Per shkova domen me tre hapat e gjate, duke i marre butesisht krahun. Mos shko të lutem mos u largo. Të dua, të kam dashur në një fare mënyre kinga ato dite në verandën tende, edhe nëse nuk digja saktësisht si të kuagja atëhere, apo të kuptogja atë ke njegja. Kam menduar për t'i fjale për fjale qdo here të vet me kë kaloj prana asaj shtëpie boshe, duke u pjetur nëse do të ktheshe vërtet si qpremtov. Por po, gjam i të merruar. I frikesuar se nuk gjam i mjaftu eshem për ty. I frikesuar se do të zgjohesh një dite dhe do të me shohesh për saktesisht atë ke gjam, dhe është një gjale ke regulon të baditela. Gjo dikush ke mund të të gjape boten ke meriton. A gjo u këtjenga dhe le atë here, lutet kartesisht duke i rjedur poshte fakeve. Pikerisht kjo është arshegja pse të dua ti posaçerisht. Olti, gjo per atë ke mund të me gjapesh materialisht, por per atë ke tije telbesisht si person, gjali ke me sojnë shtepi kur isha e lenduar dhe e frikesuar, ke me beri ti kesh gjakur isha e trishtuar dhe e vetmuar, ti ke kene gjithmone im gjaftu e shem per mua, me shume se im gjaftu e shem. Nuk kam nevoje per kytetin apo naza diamanti luksoze apo ndonjë nga ato. Kam nevoje per dike ke imban premtimet. Ke vërtet me shemua të vërtetën nën gjithçka. E tër hoka prane me njëhere, ku ka e saj e mbeshte tyr në gjoksin tim në dersa vajtime ti, trondit nin gjite trupin. Syta e midigznin intensivisht, lote derdeshin dersa e mbagjasa me fort ke munda. Ate here këndro ketu me mua. Këndro dhe unido ti leshoj të gjita dishimet dhe frikerat. Nëse ti po zgjed kete, duke na zgjed hurne, ate here unie do të zgjed edhe uni. Që do dite e vetmi, pa marre parasisht qfare sfidës vidni. A gjo me shikoj lartë, fityra e saj vetem disa centimetra largë timgja, dhe peshperiti butesisht. Kjo ishte gjithçka ke kisha nevojit të degjoja nga ti. Këndrua ma ti të mbesh gjele fort në krahet e njerit qetrit, shunga aj meng gjes vit me pare duke gjeohur disi në ketes në edhomis. Per heret e parenet e të vitet e gjata, une vertet besogja si mund të isha buri këja gjo shihte kur me shikon të mua. Por tele brenda stomaku tim, e digja si prova, e vertet e marre dhe një sone sapo kishte filuar. Pas asaj nate intensive emocionalisht, me e men në krahet, emi dhe lotet këta heshin në te digja fytyrët tona, gjithë s'ka ne gjetën të mëndraj shoj e në gjeshem. Por nuk ishte në ndonjë mënyre perrallore ku të gjitha problemet zdukeshin magjikisht brenda nates të gjithë s'ka behej perfekte. Gjo, ishte me të persitek të gjënjët sep në një shteg të njohurit gjëgjët të zbulogje se shtegu per para ishte disi me i karte dhe me i definuar, por ende absolutisht plot me rengje per tu penguar dhe pengesa per tu anashkaluar. Ema mori vendimin të këndron të ne Shengjergj, të pakten përkohezisht. A gjo mori me kirangje apartament të vohel studio në zonën këndrore. El këfer sa une mund të shkogja, letesisht ne kembe pasimbarogja turnet e mia të punas. Nuk ishte shtëpia e vjetërën që Turkije mbante kaq shumë kushtime. A gjo prone mbeti ne mënyre zgëngjes e bosh, ne e fantazme e asaj ke kishte kene, por apartamenti i sa gjendihej si një film, i vertete per diçka të re. A gjo u hod koke e kembe në vendoshen e gjetes se saj ketu, duke u registruar per të dhene kurse online, gazetërie permes një platforme edukative kë kishte perdorur me pare në Tirane. Shumë shpesht pas kesaj, a gjo po drejton të nje punetorit e vogël per adolescentet lokale në këndren komunitar, duke i mesuar ata si të shkruanin histori bindës dhe të ndiknin faktet per kerkimet e duhura.
duke pareate të punonte me ata famigje me saj të hapur, pasioni dhe entuziasmi i saq këndriconin gjite domen, me beri të përkrenar për te. Ajo pon derton të diçka kuptim plote dhe reale ketu, gjo thjesht duke pritur pasivisht kë gjetate ndotëte. Une u hodhane punën time me force kure me pare, duke marre pune dhe projekte shtese, duke reguluar telat i kasoleve të vjetra në periferi të fshatit, duke instaluar sisteme paneles diellore për nxjerrjes të ndërgjegjshëm mjedisore kë kaloni në energji të gjelber. Nuk ishte për të provuar se mund të isha ndonjë furnizues i madh, mbreselenes apo mbajtës i familjes. Ishte për të demonstruar asaj dhe vetes sime se une ishe vërtet i përkushtuar për të bërë këtë të funksiononte. Kaloj me mbremje së bashku, ndonjë herë në shtëpizen tim me rokinte përkullur i. Kena kur ne kembetona prane oksakut. Herete qera duke endur shtigjet malor dore per dore, duke folur absolutisht për gjithçka dhe asgjë. Por dishimet dhe pasigurite nuk u zhduken magjikisht, vetëm sepse kishim pasur një bisede të sinkërte. Disa gjave pas marrëveshjes sonetere, Ema Morinje Emael nga revista e saj e vjetër në Tirane. Një oferte pjune për një pozicion shkrimtarit të lartë me bazin e Londër, i kompletuar me përfitime të konsiderueshme udhëhetimi dhe një pege kë me beri të me lotonin syte kër ajo me tregoj numrat. Ajo me tregoj gjatë darkes një embremgje, fytyra e saj me kushdes neutrale dhe i paleksueshme. Çfarë mendon se duhet të bej? Me pjeti ajo drejt për drejt. Shikova ekranin ndryshues të laptopit, piruni imi ngrirën e gisme të rrugës drejt gogjësime. Shtënie mundesi absolutisht e mahnitshme. Do të ishe e çmendur të mos e konsiderojë seriozisht, thashe une, por brenda stomaku po me bente rrotulimet e pakëndshme. Londra nën kupton të pallatet e larta, dhe mundesit e pafundme, një qytet e sofistikuar larg maleve tona të keta. Mikte saq nga Tirana vazhdonin të thërrisnin telefonin e saq rregullisht gjithashtu. Zirat e tire të vegjël dhe të hole permes, funksionit të altoparlantit. Po humbet talentin të ne atë fshat të humbur ema. Kathe huke tuku i takon. Në mungun të meresisht. Shteki gjali në zire kjedo të ishte absolutisht perfekt për ty. Dhe pastaj ishte ishi dashuri e ke i kishte propozuar martëse. E filloi të shkruante mesazhe krejsh papritur, të gjitha fjalët e embla për shans, të dita dhe si kishte kuptuar, çfarë kishte humbur kur ajo e refuzoi. Pashe disa nga mesazhet kur ajo aksidentalisht la telefonin e saj në tavolinën ndërsa ishte në banjë. Asgjë shprehimisht inkriminuese apo e papërshtatshme. Për me, shumë se i mjaftueshme për të zgjuarat e friket të vjetër të njohur në gjoksin tim. Një natë, pasi kalova një ditë vesënerisht, të gjate dhe raskapitesi duke zblokuar kanalet e blokuara në motelin lokal. Ulla vetem në veranden time, duke pire një birre dhe duke pare i gjete panumert. Roki shtrihej në kembet e mia, duke ankuar butesisht sikur mund të njente gjenjen time të trazuar. Që fare nëse ata kishin të drejte përkete, që fare nëse univertet isha spiranka kë, po e zvariste poshte dhe e pengonte atete arrinte potencialin e saj të plote, e imagjinoja atë duke punuar në gjender të se modernizirashte larta, duke keshur lehtësisht me kolegit e kulturuar, duke udhëtuar me shpeshtësi për të mbuluar histori të rendësishme në qytetet e medha anembani botes. Shengjergji ofronte shtigje e gjegje dhe agjerte paster mali, sigurisht, por asnjë magjepshe apo emocion apo përparim në karriere të vërtete. Nuk isha i verber ndaj realitetit, pashe si kokat e njerëzve të heshin kur ajohinte në lokalin lokal. Si mund të ndriçonte pa mundim që do dhome ku hinte. Une isha thjesht gjali me duar vazhdimisht të ashpradengje kuti veglash këndronte për gjithmone në karroserine e kamioncines. Ote natë të veçante kur ajo erdi në shtëpizen tim. Nuk mund të fshigja me shketësimet e mia. I pe ato mesazhe nga ishi dashuriet. Pjeta uni, duke u përpjekur të tingelogja i rastesishëm dhe duke deshtuar mjerueshëm. Ajo psheretiu rende duke u ullur pranemesh në verande. Po i pashe, por i blokova numrin. Olti nuk eshte për ta apo për Londren apo ndonjë nga ato. Ashte për në dhe ate ke ponder tojme ketu.
Unë pohoxha me koke mekanikisht, por fjalet dolen gjithse si pavarësisht kellimeve të mia me të mira. Tek gjitha frikerat, dishimi i vazhdueshëm ne vetë, shketesimi se agjo do të zgjohej një mengjes të rastesishëm të thesh do të ikte përsëri në qytet. Agjo me kapidoren fort, prekgjaj saq e kendreshme të ngrohte. I kuptoj ato frikera. Por ti mendon se unë nuk kam dishimet e mia gjithashtu. Disa dite vertet me mungon gjurmat e energjia e qytetit, afatet depresioni i vazhdueshëm, gjithë ai intensitet. Çfarë nese përfundoshi duke u penduar, ke hokadore nga gjithë këgjo. Por nese du të largohesha tani, nese du të ektehesha, du të pendohesha me shume kite hambati. Që do dite i vet me per pjesen që tërë të gjetjesime. Kjo deklarate me goditi me forcesa prisgja. Folem deri vonene nate, duke në këshjere gjithë shka plotesisht sinkerisht. Të gjitha qfare nese de pasigurit e de frikerat. Nuk ishte e lehte apo e rehatshme, por ndihej vertet e sinkerte de reale. Të nga dale, gradualisht, filluam të ndertonim diçka të forte rreth tajre plasari gjevde pa persos smerive. Morem shtepine i sa të vjeter familjare se bashku si një projekt. Prona ende duke kendruar bosh dhe i neglizhuar ngjitur. Kalova fungjave të panumerta duke pastruar barerat e kekigja të rritura, duke riparuar qegullat, i demtuara të satise. Ndërsa ajo pikturoj të gjitha muret e brendshme në blu dhe gjeshillet e buta, të mboli lule shumë ngjire shene shtreterit e luleve me parete shkrete. Ajo gradualisht u be projekti june i përbashket një simboli prekshem i fillimit nga i parade ndertimit të diçkaje të rrese bashk. Roki e donte absolutisht, duke ngjekur ketrat energjikisht në perobor sikur të ishte mbretëria e tij personale. Natën e pare që ajo këndroi në shtëpinë tim, nuk ishte në situacion apo e detyruar. Dhe shtu ngjeva plotësisht e drejtet e natyrale. Këndruam shtrire se bashku në shtrat me pas, koka i sagën mbështetur në gjoksin tim. Drita e henës ke filtrua butesisht përmes perdeve, kishtate saq gjurmonin rate të ngadalte. Abstrakte në krahën tim ndërsa, ajo peshperiti me mendim, mund të kete dite kur me mungojnë drita dhe energjia atje gjashte, në kësitimi dhe stimulimi i vazhdueshëm. Por nëse nuk do të kisha berekete zgjedhje, nëse nuk do të kisha zgjedhur ti dhe nuk do të na kisha zgjedhur nesut, do të kalogja gjithë gjeten duke u pjetur çfarë nëse dhe duke u penduar, e tërhoka me pranën e mënyre mbrojtës, zeri mi trashenga emocioni, nuk do të legjoj të pesesha po të pendohesh, që do dite do të punoj për të mbashtur atë premtim këbera. Jo vetëm atë të vjetrën nga kur, ishe femigje, por edhe një të re. Per të kene buri këvertet të meriton. Ajo ngriti koken, syte i saj të bute dhe të ndryqem në dritën e zbehti. Ti tashmegje aj burri, olti. Gjeta gradualisht u vendos në një ritem të rehatqem pas asaj bisede vendimtare. Jo perfekte në as një mënyre, kishte ende argumente si kura gjo mori një që të oferte pune dhe une ne fakt, e shtigja atë ta konsideron të marjen e saj, ose kur une puno gja shume vone shume nete dhe këtë hesha në shtepi plotesisht i raskapitur. Por ne u përballem me që do sfide balle përballe se bashku, duke biseduar gjerat derisat e dil të djeli nese kjo ishte ajo që duhej për të zgjidhur. Punëtorite e saq të gazetarise vazhduan të riteshin në popularitet. Femigje nga i gjite, fshati dhe zonat peret u regjistruan me entuziazem, të frimezuar nga historite dhe stili i sagji me simdjenjes. Madje fillova edhe biznesin tima nesor duke me suaraftesi baze të riparimit të shtepise në këndran komunitare, diçka ke ajo me kishte inkuragjuar në mënyro aktivetan dikgja. Nuk ishte për të ndryshuar thelbesisht atë ke isha si person, ishte për të rritur se bashku dhe për të mbështetur ngjarit qetrin. Nuk unë nëksitem në asgje dramatike si fegjesa apo martesa, as një propozim, as një unaze e shtrëngjte, por një mbremgje e bukur, ndërsa djeli perendonte në mënyre spektakolare mbi majate maleve duke pikturuar kjelin në portokalli dhe vjollshe të ndritshme, mblodhem një grup të vogel miksh të afert në verandën e shtepise. Se saj të vjetër,
tani zyrtarisht tonen të sapo pikturuar dhe të gjale perseri me gjete. Ema veshin gje fustan të tjeshtete barde ke fesh ferinte butesisht në flad dhe une imbagja doren fort ndersa ekem se bashku poshte shtegut ke kishim pastruar të mirem bajtu se bashku. Keshja e sin kërta mbushi ajrin, doli të perzëmerta ubene dhe nen dritat dekorativ ke kishim varur me kuqdes, ndihej sinje feste e kete por kuptim plote e neshde e gjith shkagje ke kishim ka persier. Askush nuk pjeste me pse ishte këthirne Shengjergje. Ata mund të sheni kartën e buzekeshjen e sajë rezatuese. Ne meniren si a gjombeshte te në tirëshem tekune, ne paken ke ishte vendosur më bite dine. Ne fund, ai premtim famigjerie nga vite me pare nuk ishin me thjesht fjale boshe. Ai ishte bere temeli i forte ambite cilin kishim ndjartuar gjithë marrëdhënien tone, permes dishimeve dhe zgjedhjeve të veshtira, permes aktit të thjeshtë të kenurit ati per ngjeri tjetrin që do dite të vetme. Ema zgjodhi Shengjergjin dhe me zgjodhi mua, që sepse duhej apo ndihej e detiruar, por sepse vertet ndihej si shtepi per te. Dhe per heret të pare në gjeten tajm të rritur, une vertet besogja se isha idenje per atë zgjedhje. Emrim eshte Olti Karteri dhe gjam 30 vjeç, duke gjetuar në një shtepize modeste